Mjet ai se kushtetuta domon prima, shpirti kushtetuses lejon domon e mundson qeverisje imponon. Disu imponon. Disu me disa parti në nivel fal, në nivel qendror, fal. Dhe lokal. Jo, jo, absolutisht. Kushtetuta flet kur për nivele lokale të pushtetit. Pyet pyet. Jo, po do vija. Derisa, jo, po ka dal. Derisa që u thy rregulli kushtetues, kushtimisht po thon me 14 shkuat, sepse vetë vendosi e mua pushtetin e vetme, tash po del që po e provon kushtetuta po imponoi ka koalicionin nivel lokal. Po që tu kundër thon. Jo. Jo. Jo, jo. Zoti Kurti gjatë po mënoi so 51% apo? Votë që fare 60%. Po ka gabim, po do jetë... Fal, fal, kushtetuta ma unë nuk e ka pengu që ajo fryma ose shpirti kushtetus me boni qeveri puro veve. Leje, jo, po nuk është koalicion zyrtar, se disa ku zosë është, nuk e që se... Ka qene rezistume, pra ndaj nuk o koalicion zyrtar, për nështë koalicion zyrtar. Po nuk është, be zotin me taj, se nuk është. Se nuk është. E qka për shërbek kjo për temën, për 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 kjo për temën, se po mui ka një parti e vetme, me fitu pushtetin e vetme. Më ta teorikisht, po praktikisht. Yeah, jo, praktikisht e ka fitu. Po ka ndodhë. Ka ndodhë, po. Po ka ndodhë, merë. Edhe nivel lokal ka ndodhë. Për shumë në Skënderaj, në Drenaz, një partije ka fituar asamblejën e vetme. Saj për këtë koalicioneve në nivel lokal. Në Kosovë ka ndodhë të gjithë me të gjithë kanë bashkëqeverisë. E tha zoti me taj s'po këthejme një histori, kanë posë anonimizitet pak, lëdhe keme PDK-në, ku kanë bo qeveri bashkë. Jo, pak, po, po, mirë dhe. Po, pak, rast, pak ma shumë. Po, ma shumë është nivel të individve, se sa nivel të partive. Jo, ti nëse e mërë individuale o tjetër, jo, jo. Kur kun të programi PDK-së, nuk ka thonë me diskriminu ose me shtyp LDK-në. Te përmendoj të konflikteve midis grupeve, jo formale individve, s'po duhet të një stoj. Për më qenë korrekt, për më qenë korrekt, në kështë vëdhëja para që ka qitë vijat kuqe. Êshtë LDK i sa Mustaf, edhe AK Ramush Aradinajt, që kanë thonë nuk bojmë, duhet mrada nate, dikush ka hi mazje dhe dikush ka hi parazje. Kërejti ka shkirë vijat e kuqe dhe përndaj nuk është problem asë të vetë vendusja. Për më qenë korrekt. Më ta kryni një fjali qëllak. Unë e përhirë të korektsis, po thomë që i kanë shkelë të gjithë, po për para vetëvendosjes e ka shkelë tash edhe mirë po. Unë nuk e lejoj me shkelë vetëvendosja, sepse vetëvendosja ka përju, në mon ideologjinë, jo me hojna, jo me bandit, jo me klonin prëntë. Dhe ju e dini që pushtetin e ka fitu mbi postulatin kundër klonin prëntë. Dhe sënë, bo hinë bashkëqeverisje lokale pikrisht me njerëzit, një mënyrë ose një tjetër të apërt ose të largët, dhe kladi përndo. Pra ndaj, e ka shkel Zoti Kurti ideologjin e shpresës.